A do të mund të shkarkojë Partia Socialiste Ilir Metën nga Presidenca? Ish-presidenti surprizon me përgjigjen. Ish-presidenti Bamir Topi ka komentuar procedurën e nisur nga Partia Socialiste për shkarkimin nga detyrat të presidentit Meta. Topi tha se tashmë Partia Socialiste ka një alibi për përfshirjen e Metës në fushat, ndërsa shtoi se ata kanë dëshirë për ta realizuar deri në fund këtë iniciativë. Unë mendoj që ata tani kanë gjithçka. E kanë fjalën për Partinë Socialiste. Kanë sigurinë që i kanë dhënë 25 prilli. Janë të rikonfirmuar politikisht. Kanë mundësi që t'i mbledhin votat në parlament. Janë 94 vota. Historia ka treguar se i kanë bërë votat. Në këtë rast ata nuk janë të frenuar psikologjikisht për të kërkuar një mendim nga Komisioni i Venecias. Tani kanë edhe alibin e përfshirjes së presidentit në fushat. Unë mendoj se nuk e kanë si një shashk. Jo. Me sa duket, armiqësia midis tyre ka shkuar në të tilla nivele. Tani jemi në planin e hipotezave. Unë besoj se e kanë të gjithë dëshirën për ta realizuar. A e realizojnë apo jo, kjo këtu bëhet fjalë për problemin e kohës, por për të realizuar një largim që t'ia mbajnë në historinë e karrierës politike. Zoti Meta është arkitekti LSI-s. Detyrat e tij imponuan që drejtimi të shkonte diku tjetër. Ka grintën shumë element, por gjërat nuk janë kollaj si në fillim. Ngritja bëhet edhe më vështirë. Çështja është se si reagon publiku. Mos harroni që në një periudhë vëmendje Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në element që mund të reduktohen nga njerëz që kanë qenë në LSI është në plan të parë. Sidomos Partia Socialiste që i konsideron ata si kontingjenti i vjetër i tyre ka thënë Topi.